Mendoni se populli shqiptar ka tendencën të të paragjykoj pa të të njohur mirë? Patjetër që ka. Patjetër që ka. Keni patur ndonjë përvojë që keni paragjykuar një person në impakt të parë, nuk ju ka lënë ndonjë shije të mirë, por kur e keni njohur jeni penduar? Po, ka pasur raste të tilla. Ka pasur. Ne shqiptarët kemi gjithashtu, e kemi si zakon paragjykojmë. Fatikisht njëri dur njohur për para, sepse ka shumë raste që njerit janë shumë të mirë dhe ne bëjmë të keq. Ose dhe e kundër, dhe njerës që paracitën për shumë të keq, paracitën në parmjet jashtë, por janë një shumë të mirë. Ka nga dy krate, kjo është paragjykimi që s'duhet bërë në njërë. Kjo është esenciale që njerës që duhen njohur, nuk duhen paragjykuar. Kjo është e gjitha. Paragjykues, nuk e di, mendoj që tani kanë ndryshuar, nuk është i njëjti mentalitet. Ky është mendimi im. Nuk janë fare jo, se asgjë nuk është në mënyrë absolute, po besoj se kanë ndryshuar. Mendoj që edhe globalizmi ka bërë të vetën. A mendon ti se populli shqiptar e ka pak tendencën të të paragjykoj pa të njohur mirë? Po, besoj deri diku, është e vërtet. Ka shumë paragjykime në për rrugë. Besoj që nga dukja ne përpiqemi mos të ndërvepojmë me njerëzit. Ke patur ndonjë rast që ke patur një impakt jo të mirë për një person, por kur e ke njohur të ka dhënë totalisht një përshtypje tjetër? Jo shpesh, nuk ka ndodhur që të ndërveproj një njerëzit që nuk më kanë pëlqyer në shikim të parë. Keti sot një këshill për bashkëmoshatarët e tu që mos të paragjykojnë pa e njohur mirë, pa e njohur personin? Besoj që miqtë e vërtet njihen në bazë të personalitetit të tyre, jo në bazë të dukjes.